Nëse nga njëra anë nuk komenton vendimin e drejtësisë italiane mbi dërgimin në Shqipëri të emigrantëve që kapen në ujra territoriale të Italisë, kryeministri Edi Rama nga ana tjetër vlerëson homologën e tij Giorgia Meloni. Në intervistën për Il Giornale, Rama thotë se kryeministra italiane me politikën e saj befasoi shumë në Evropë. Të qeverisësh bëhet gjithnjë e më shumë diçka kritikisht e ndryshme në botën e sotme, ku kufit e njëjta të manovrimit të qeverive kombëtare janë të kufizuara për shumë arsye, dhe është gjithashtu kjo arsye pse Gjorgja befasoi shumë njerëz në Europë. Ata që prisnin të shihnin tek ajo rishtarin me këmishë të zezë, që marshon në Rom ose thyen xhamat e ndërtesave të fuqive mbi kombëtare, zbuluan një lider që lufton për ta bërë Italinë më të rëndësishme në Evropë, dhe jo Evropën më pak të rëndësishme në Itali. Rama vlerëson angazhimin e kryeministres italiane në uljen e numrit e emigrantëve që zbërkojnë në brigjet evropiane të Mesdheut. Është e vërtet, të dhënat flasin mirë për përpjekjet të raskapitëse të Gjorgjas në shumë fronte, por për mendimin tim, çështja është se ky problem i madh nuk mund të trajtohet në mënyrë të qëndrueshme nëse Evropa nuk bashkohet rreth një plani të qartë strategjik, i cili duhet i përgjigjes si nevojës së fortë për të kontrolluar kufit e përbashkët, ashtu edhe kërkesës shumë të fortë për të frenuar rënien demografike në vendet evropiane. Ne duhet të luftojmë emigracionin e palishëm, duke luftuar trafikantët, për të garantuar sigurinë e përbashkët dhe fuqinë punëtore të nevojshme për ekonominë e përbashkët. Rama duket se ka mësuar nga e kaluara. Në prag të zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i pyetur se cilin nga Trump ose Harris preferon, ai nuk ka përgjigje. Unë nuk jam tifoz i askujt, por duke ditur se ajo fushatë elektorale e pafund dhe shumë përçarëse do të përfundojë më në fund, ndihmon të marrësh frymë më lehtë. Një tërheqje e veshë kryeministre ka për Evropën, atë të institucioneve burokratike. Ndërsa Evropa po humbet peshën dhe konkurrencën në skenën e ekonomisë botërore, makineria e saj burokratike e zakonshme vazhdon të prodhojë rregulla dhe kufizime që e bëjnë kontinentin ton një vend gjithnjë më të vështirë për sipërmarrjen dhe për inovacionin. Kreu i qeverisë shqiptare nuk mbështet krijimin e një ushtrie në kuptimin e saj parësor, atë të armatosur evropiane. Rama thotë se preferon një ushtri për arsim, kulturë dhe inovacion.